Telekom Albania transferohet në One Telecommunications duke nisur një rrugtim të ri për operatorin e parë të telefonisë celulare në vendin tonë. Ky ndryshim i rëndësishëm u bë ditur nga aksionerët e kompanisë dhe përparësitë janë të dukshme. Elvin Guri është aksioneri më i madh i One Telecommunications dhe ka bindjen se tani lidhja tim me ekonominë shqiptare forcohet më tej. Duhet krijoj një kompani, duhet kontriboj që në krijimin e një kompanie që shërben krejt tregun shqiptar. Jo një kompani të Shqipërisë apo një kompani të Kosovës. Po punojnë fort. One brand i ri sjell vlera të reja, të cilat janë të qarta dhe të zbatueshme. Përfaqësuesit e kompanisë zotohen se integriteti dhe transparenca do të karakterizojnë kompaninë në marrëdhënie me të gjitha palët, profesionalizmi me punën e përditshme, produkte dhe shërbime të krijuara bazuar tek nevojat e klientëve. Emil Gjorgakjev, drejtori ekzekutiv i One Telecommunications, nënvizoi gjatë ceremonisë është kryer një investim prej 92 milion eurosh në infrastrukturën e rrjetit dhe të teknologjisë informacionit, në mënyrë që klientët e kompanisë të arrijnë shpejtësinë deri në 1 gigabit për sekond dhe të kenë mbulim në mjediset e brendshme deri 7 herë më mirë se sa sot. One vjen me një qasje të re dhe mënyrë të re të vepruari. Përparësia kryesore për ne është kënaqësia e klientit. Kemi besim se duke i bërë gjërat çdo ditë më mirë për abonentët tan, do të shndrohemi në operatorin numër 1 në Shqipëri. Ministra e Transportit dhe Energjisë Belinda Ballugu e konsideroi One Telecommunications si shtëpinë e saj. Duhet marrë masat për të ardhmen dhe ju keni mundësi që të kontriboni jo vetëm si një biznes serioz në Republikën e Shqipërisë, por dhe si një kontributor social. Unë ju falenderoj shumë, është gjithmonë kënaqësi për të qenë këtu pranë jush. Ndihem në shtëpi, më duhet ta them këtë. Shërbime për abonentët do të vijojnë të kryejnë një lloj në të njëjtat dyqane ku kanë vajtur edhe më parë. Nuk ka nevojë të ndryshojnë as numër dhe as kartë. Duke nisur nga 11 shtatori, abonentët do të gjejnë dyqane të rimodeluara. Më pak procedura, oferta më të mira, më shumë mundësi zgjedhje për telefona, të cilët do të mund t'i paguajnë përmes planeve tarifore, si edhe produkte të reja shumë të favorshme.